Mirëmbrëma të gjithëve, rikthehet shok drejt për drejt në Euronews Albania për të analizuar dhe sot dy ngjarje të ditës së sot me Andi Bushati dhe Baton Haxhiu përballë njëri tjetrit me argumentat e tyre. Mirëserdhët. Mirësuqje. Dy vizita njëra pas tjetrës të kryeministrit Rama javën e kaluar, fillimisht në Ankara dhe më pas në Athinë, ndërsa sot ka qenë një deklaratë e ministrit jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu, teksa fton Greqin për bisedime dhe përmend kryeministin shqiptar Edi Rama se ka bërë ftesë për një takim brenda janarit në Tiranë. Por cili është roli i Ramës? Çfarë po ndodh mes tre vendeve? Është kjo tema e parë që do të trajtojmë në vijim dhe më pas çështja tjetër ka të bëjë me vaksinimin. Sot ka nisur zyrtarisht vaksinimi, janë vaksinuar 50 mjek mes tyre dhe kryeministri Edi Rama. A kemi të bëjmë me nisjen e një procesi normal, sikurse po ndodh në vende të tjera të botës, a ka transparencë? Sa merit ka këtu kryeministri, do t'i trajtojmë në vijim të edicionit të sotëm të shok. Do doja ta nisnim së bashku Baton me çështjen e parë, në fakt duke marrë shkaste nga emisioni javës së kaluar, përmendët për një surprizë për ditën e hënë, 11 janar. Për çfarë konkretisht bëhej fjalë? A ishte kjo surpriza teksa ministri jashtëm turk Çavuşoğlu përmend kryeministrin Edi Rama se do të ndërmjetësoj një takim mes Athinës dhe Ankarasë zyrtare? Jo, nuk po flasim për ndërmjetësim këtu, po flasim për finalizim, për arsye se ndërmjetësimi besoj se ka ndodhur dhe vetëm ata që nuk e kuptojnë që udhëtimet e shpeshta ose udhëtimet Istanbul-Tiranë dhe Tiranë-Athinë ka qenë mjaftueshme të kuptohet se ka filluar një negocim për realisht afrimin ose lehtësimin e marrëdhënieve të acaruara turko-greke. Dhe 5 vjet më herët, këto bisedime ishin ndërprer, për ata që se dinë çfarë është ky model i bisedimeve, mund të themi se bisedimet greko-turke janë ndërprer për shkak të ngërçit në marrëveshje dhe natyrshëm që modeli i bisedimeve ka qenë një rundë në Greqi, pastaj rundi tjetër në Turqi. Dhe si duket suksesi i lehtësimit të këtyre marrëdhënieve i dedikohet natyrshëm kryeministrit shqiptar, i cili nëse kurrë tjetër e ka ofruar ndoshta një lider fqin për ndërtuar o për rikthyer një negociat e cila ishte para eskalimit. Natyrshëm që Turqia ka një marrëdhënie të vështirë me Evropën, natyrshëm që Turqia ka një marrëdhënie shumë më të vështirë me Greqinë si pjesë e Bashkimit Evropian dhe natyrshëm që Greqia ka një frikë dhe armiqësi ndaj Turqisë. Dhe në pamjet parë duket që Shqipëria është negociuese e këtij procesi, por unë më mirë kisha thënë lehtësuese dhe kjo këtë merit mendoj që i dedikohet kryeministit shqiptar. Sa merit ka Rama në këtë proces, zoti Bushati? Tani për ta marrë me fjalën e Batonit, unë e radhiz veten me krenarit plot midis atyre që nuk kuptojnë. Pra, Batoni tha vetëm ata që nuk kuptojnë, nuk din t'i lexojnë këto ardhje vajtjet e Edi Ramës midis Athinës dhe Stambollit. E radhis të tillë sepse më duket e vështirë që kryeministri shqiptar pashtituj sot nëpër media dhe rilindjes po bën atë që s'bën bashk Merkel dhe Macroni. Rama në 8 vjet drejtim të Shqipërisë në politikën e jashtme është sjellë në mendimin tim si një kryetar familje i cili hedh gjithë paratë e familjes mbi xhoz, luan një bas të madh dhe në fund arron t'i çoj kilen e domateve e kalamajve. Po ta shofësh, luajti me armët kimike, luajti me ndarjen e kufive të Kosovës, luajti me mini Schengenin, na tregoj ato prallat që ky është lideri vetëm ballkanik që e dashuron Merkel e tjerë. Pra, harron punët e përditshme të vendit për të marrë rolin dhe aureolën e një lideri global. Kështu është dhe kjo histori, e cila për shqiptarët nuk do të thotë asgjë, por ka shumë të bëjë për atë famën e rreme të Edi Ramës, mendoj unë. Po pse fakti që përmend, se do të ndjekim edhe një megjithatë do ta ndjekim në një sinkron turk. Jo, do sinkronin, sinkroni është okay, po megjithatë
unë kësha pas dëshirë që ta gjvesh diskursin e Bushatit për Edi Ramën dhe ta vendos diskursin e Bushatit për kryeministin shqiptar. Është lehtë të thuhet që... Pra ndër duhet fol me fakte, po, konkret. Jo, fakt më të madhë, se sa ky. Me unë, dertë tani s'kemi asë një fakte. Unë e vetëm një gjë. Dertë tani nuk kemi asë një fakte. Jo, jo, edhe po të ketë nuk e pranon. Më thuaj, po, më thuaj dhe diskutoj. Edhe një, po qa mund të ketë ma shumë sa kryeministri turk ta përmenë një konferencë për shtyp. Ministri jashtëm turk. Ministri jashtëm turk, kryeministin shqiptar, dhe ato dyhe. Presidenti turk, një turkoshak tjetër si alieni, s'ka lidhje, jo, që njës në luft epitete, e përmënd... Pa epitete, nuk du të epitete, unë po vlasë për fakt. Epitete janë prone imja, po vazhdo se fakt, a kemi pas tri takimeve Turqi, Athin, një sukses të negociatës, a do të mbahet një takim i ekspertëve për të ndërtuar, për të rregulluar këtë marrëdhënie? Kjo është pyetja. Kjo është pyetja. Jo, pyetja që pëtaj përgjigje. Ma je dhe përgjigjen, pasaj përgjigjen. Po është, a kemi një, po themin, në ndërdije, një atmosferë në Greqisë shumë vështirë të pranojnë Tiranën si vend ku mund kryhet marrëveshja? Është normalisht, kjo është dita e parë. Dhe nëse kryeministri turk nuk është i çmendur, më fal, ministri jashtëm turk nuk është i çmendur t'i hapë epitetin Edi Ramës dhe Shqipërisë ose kryeministrit shqiptar, që është në këtë moment për te kryeministrit, t'i hapë një epitet të cilën e ka merituar për arsye se ai ka ndërmjetësuar. Kto janë dhe... meritat sipas teje? Se çfarë është merita në negocim? Kam kundër argument. Po çfarë është merita në negocim? Kam kundër argument. Merita në negocim është të nisë lufta mes Greqisë dhe Turqisë. Kjo është merit. Do e shpëtoj lideri global, po mbarove që ti... Pa cinizëm tash, pa cinizëm, do e shpëtoj lideri global është më leta që mund thuhet. Ambarove, deri tani. Ndjekim prononcimin e ministri Zoti Bushati që më pas të thësh përgjigje dhe ti shtrosh argumentet që përderisa ka përmendur dhe ministri jashtëm, kryeministin shqiptar. Ndjekim prononcimin e ministrit jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu. Ve yine bu süreçte Arnavutluk Başbakanı Sayın Edi Rama'nın ne jemi gati që ditën e sotme, ashtu si që kemi qënë gjithnjë, si një vënd që kemi besim në shtetin tonë, jemi gati të takohemi. Pas këtë dita kemi të parë, me ftesën Edi Ramës, për sëri duke shkuar në Tiran, jam gati që të takohemi ministrin e jashtëm grek Niko Dendias. Kjo është një ftesë dhe shpresoj që Greqia ta shfrytëzoj këtë mundësi në kohën më të shkurtër brënda muajt janar, e më pas, bashkë me Niko Dendias, shkojmë në Tiran. Gerçekleştirilmek üzere. Ishte ky prononcimi i ministrit jashtëm turku, po ndonjë kryeministri shqiptar. Këtë deklaratë merr batoni dhe thot ky është një sukses i Edi Ramës si negociator. Nuk është tani, pak. Po, më thuaj ti pse është shumë pastaj. Që kryeministri shqiptar marri rolin e ndërmjetësuesit. Po, a e ka marr apo se ka marr? Ktu është pyetja se ministri jashtëm i Turqisë thot ashtu, dihen raportet e vasalitetit i trajtuam të Ramës me Erdoganin. Por, njëkohësisht duhen lexuar dhe ato që thot pala tjetër. Ma, që duhet thot, thot pala tjetër? Duhet thot ato që thot Greqia. Ma thuj një. Greqia thot, pranojmë ose jo ftesën turke. Kryeministri nuk i referohet Shqipërisë fare. Datën nuk mund të na e caktoj Turqia. Pra, po të shikosh gjithë qasjen greke, është një qasje mos pranimi për atë që thot pala turke. Por, edhe dy fjali dhe mbarova. Le ta marim për një moment të mirëqen, sikur kjo që thot dhe pretendon batoni të realizohet dhe tjetë e vërtet, dhe ata të mlidhen në Tiran, në palat të kongreseve, po ja fusun kotë, ose në kryeministri. Keni dëgjuar kryeministrin austriak të mburret se bisedimet midis Maqedonisë dhe Greqisë u zhvilluan vjen. Wow. E keni dëgjuar kryeministrin austriak të mburret se Teherani me Evropën i bën. Pra, kjo është si derbi që do bëhet në Elbasan, kryetari bashkisë të Elbasanit thotë është merita ime se luan Partizani. Ma, kjo është, ky është një takim në i fush asja ka dhe në qo se ka hy në kokën e Ramës, paramendoje Bushati, po thot, a e kemi ndëgjuar kryeministrin që është lavdruar për këtë.
A ke ndëgjuar Edi Ramën që fare ka fol për që është negociator turqi-greq? Po jo, ti në emër të kujt po flet? Unë në emër Baton Agjit po flet. Po, pra, po. Po nëse ti më thu në emër, jo, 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 pyetja ime, si mund të flasësh në studio që kryeministri austrisë? Po s'ka çështje. Në qoftë se, në qoftë se... Mo qështja është se kanë përmend këta njerëz. Ministri i jashtëm edhe e ki deklaratën e ministrisë i jashtëm të Greqisë. Po që nuk e përmend Edi Rama, as nuk e llogarit fare. Ai turku e përmend, e përmend. Po ky greku, pse s'e përmend? Siç përmend dhe Alijevin, siç përmend dhe Alijevin, siç përmend. Bushat, a përmend një gazetar të gjithë vasalët e sultanit? A po mirë, mirë. Ankaraja ngren tjetër nivel. Epitetën, një vend jo shumë i sor me ne, siç është Greqia, nuk e përmend. Dhe po të duam të jemi okay turqëve, i besojmë. Tash jemi okay. Kaq. Ça prit? Ça ke prit Bushat? Që sot Greqia të merr daulle edhe të thot: "Faleminderit Shqipëri, faleminderit Edi Rama", që të thot: "Faleminderit që na lehtësove". Po jo, çfarë duhet me gjithë ato? Faleminderit, mos e faleminderit është vetëm kokën tënde. Jo, jo. Për çfarë duhet të thot faleminderit? Unë flas, po flas mbi atë, më jep një element. U thjapa 10, se jape dy argumente. Mua më vendosen në lëkurën e Edi Ramës, unë pe interpretoj një ngjarje sikur se ti. Po. Ti ke drejt ta interpretosh ministrin dhe kryeministrin austriak, sepse unë s'pas në adres drejt të flas për situatën që ka ndodhur sot. Të dy kemi drejt. Edhe unë ta kam parë lajmëru. Po ti mas na jape drejtën. Unë e shoh nga këndvështrimi kritik, ti e shef nga këndvështrimi që ky është një sukses i Edi Ramës. Por nuk po më jep, nuk po më jep asnjë element për këtë po debatojmë. Element. Ne dy themi mendimet tona, element, po flasim për elementet publike që i kemi. Një njerëz që është ministër i jashtëm, po, që është ministër i jashtëm i sultanit, po i kujt tjetër? Patjetër. Pse nuk kemi si, na që zgjedhim sultanin. Si vasal i sultanit i ka fituar. Jo, ai është ministër i jashtëm. Na po vlasim për negocim. Por vetëm mos harrojmë se 2 muaj më herët këto dy vende ishin në konflikt, gati para konfliktit. Dhe topat ishin drejtuar njëra tjetrës. Se ç'bën Greqia me Turqinë është tjetër problem. Pa, pa. Ne këtu jemi për të diskutuar kush është roli thuj, i Tiranës dhe i Tiranës. Ma thuj pse s'po përmendet asnjë njeri tjetër në këtë marrëdhënie se po fillojnë negociatat përveç Edi Ramës. Ma thuj pse s'po përmendet Ursula apo Merkel apo dikush, po përmendet Edi Rama. Sepse ata kanë dështuar prej 5 vjetësh dhe tani doli gjeniu që e zgjidhi. Kjo pra është në teksi pyetjes tënde. Allo mi, po ta hekim cinizëm, po unë të thash largohu prej emrit përveçëm Edi Rama, merru me kryeministrin e Shqipërisë. Sot do duhej Andi Bushatit të mburrej me kryeministrin e vet. Kaq është. Po më jep mburrë mund, po ta jap mburrjen para dhënies, po më jep argumentin. Se vetëm një mburrë ndalë asnjë argument. Po argumente s'kam nevojë me ta dhën sot. Sepse ta kupton argumentin edhe me kalume. Argument, argument është që e përdori Qiraku i sultanit. Kush e përdori? Ai pra. Po nëse e përdor, nuk do shkonte kryeministri apo ministri jashtëm Didjas. Qoftë në Stamboll, qoftë pretendimin që të vijë në Tiranë. Unë edhe ti e dim që sa vështirë është për Greqinë, sa vështirë është për ministrin jashtëm, sa vështirë është për kryeministrin e Greqisë që ta pranoj Tiranën vend të nënshkrimit e paqes. Për ministrin e Turqisë vjen në tokat e Perandorisë, është lehtë, kuptoj këtë. Këtë e kuptoj. Nëse e ndërtojmë kështu narracionin, s'ka problem, e shesim Shqipërinë, mjafalim Turqinë për ta plotësuar dëshirën tënde. E zëm se erdhën, po marr rastin maksimal. Po çka do të më ndodh këtij vendi? Shqipëri, çfarë? Kjo i bie. Ta thash pra. Pse çfarë, për çfarë na jemi në këtë studio? Për çfarë na e ke lapsin? Për çfarë janë pretendimet tona? Për çka? Për çka? Do ta kuptuar edhe shikuesit. Pra, cili do të jetë? Sepse me të drejtë zoti un bashkohem me zotin Bush. Jo, në këtë moment bashkohem. Pra, cili do të jetë konkretisht roli i Tiranës zyrtare, i Shqipërisë, i kryeministrit Edi Rama? Ku di unë vetëm po interpretoj çka than dy ministrat jashtëm zot. Ju thoni që është një rol lehtësues, konkretisht për çfarë? Për çfarë? Po. Për çfarë është roli lehtësues dhe negociator? Që ti ndalin vendet që mos shkojnë në ekstrem të përplasjes. Ky është roli lehtësuesit, ky është roli negociatorit.
Se nëse mendoni që negociatori i merë për duar dy njerëz edhe i ullin tavolin me fuqin e Shqipëris, ka metoda të ndryshme, se nuk po hy të teoritizoj se cilat janë metoda. Ka vende, çfarë është Amerika, që dikur, që ma nuk e ka atë fuqi, që i thot, ajde një këtu dhe nënshkru një marveshje, ashtu si që ka bënë Dayton. Po ka vende të cilet janë sigur Finlanda, që është Ahtisari, që vjen me mënyrën e vetë të negociatorit, edhe ju thot, kjo është arsyeja e paqes. Mendoj që një prej rrugëve që ka zgjedh zoti Edi Rama, duke ditë se çfarë është fuqia e shtetit të tij, është një shtet i vogël, e ka përdor personalitetin e tij, njohjen e tij, rrugën edhe hapjen e dyrve në Athinë, dhe kjo është arsyeja pse unë mendoj që ky vend do të mburret me një rast unik në Ballkan, që dikush prej liderët Ballkanit e bën. Nëse ke një argument fundit pasi do kalojmë te tema tjetër, ka kaluar koha. Jo, për mua është shumë e thjesht të shoh përfundimin, se prandaj e nisa këtë bisedë duke thënë, ne jemi mëkuar 8 vjet me aureolën e një lideri global që kur vjen puna nuk zgjidh dot problemet lokale. Të shkosh dhe të ndërmjetësosh midis Turqisë dhe Greqisë, nuk është si tash një dark kenusreti. Prandaj të rim në tavolinën dhe në tryezën tonë, të flasim për hallet tona, kur zgjidhi hallet lokale, le të japim petkun e liderit global Berishës, Bashës, Ramës, Metës, po doni. Mirë. Jo, megjithatë, modeli politikanin që nuk han drega darga të Nusretit, megjithatë, është në kryeministri. Do ta përmendim Nusretin patjetër edhe në emisionin e sotëm. Gjithsesi, flasim për çështën e dytë, sikurse anoncuam më herët, sot ka nisur zyrtarisht vaksinimi. Zoti Bushati, ka filluar vaksinimi apo ishte thjesht një show ajo çfarë pam sot? Pa tjetër që që një show, po të bësh një show nuk ka në gjithë keqe në këto rase. Unë kam ndjekur edhe gjithë vëndet e tjera europiane, i kanë dhënë një petk show kur ka filluar fushata e vaksinimit. Ajo që mua më shqetson të ky vaksinim, është sepse duket, po të shifje sot televizionet shqiptare, të duket si kur jetoje në një republik autokratike. Pse e them këtë? Kemi par Italin, kemi par Gjermanin, kemi par Francën. Nuk kemi par që na vjen një vaksin që zdiet se nga na vjen. Na pombajmë një vaksin që... Ka kërkuar vetë vëndi që të ruaj konfidencialitetin. Po, vetëm Shqipërisë ja kërkokan vëndin sekret. Vënd mbajtjen e frigoriferve që duen minus 70 grad, sekret. Transportin, tha Rama, duke bërë ironi, me kuaj, tha, do i bëjmë, edhe me mushka. Unë kam parë gjithë vëndet perëndimore, e vën nga hyrja në kufi, nga fabrika e Pfizerit, deri kur dorëzohet, sepse procesi vaksinimit është dhe një proces bindje i qytetarit. Këtu duket si kur ka një kult sekreti dhe fshetsie, dhe pastaj i vishet dhe këtyre, njësoj si tema e parë që diskutuam, o shqiptare, keni vaksinën, vetëm se keni Edi Ramën, kryeministër. Është pak si shumë. Dorën zemër, kur e përmenda javën e kaluar për vaksinën dhe mënyra se si shkon procedura e marrjes e vaksinës, ka qenë një truk i keq, dhe nuk është vetëm Shqipëria e mashtruar në këtë rrugtim, por janë gjitha vendet dhe cilat kanë pritur që Covaxi do ju shpërndaj vaksinat që ne janë artë e këti viti. Dhe fakti që Covax nuk ishte në gjendje për shikusit le ta kërkojnë se çka është Covaxi, nuk ishte në gjendje që ta siguroj vaksinet për gjitha këto vende. Dhe vendet kanë konkuruar që ta marrin vaksinën, atëherë, në këto momente, vjen autoriteti, po themi, i kryeministrit, që nuk konkurohet përmes Ministrisë Shëndetësisë, por përmes njohjeve personale që spaku t'i afrohet vaksinimi qytetarëve, qoftë edhe me njohje personale të kryeministrit. Dhe kjo, ndoshta duket
duket e stërmadhuar si fjali, por ndonjëherë individi dhe njohjet individuale janë shumë të rëndësishme në përfundimin e gjërave të cilat në një moment duken të pamundura. Me jetë zoti Bushati ka tek procesi, jo, tash, nëse është Bushati, transparent, Bushati ka bënë i japi të drejt Bushatit, i japi të drejt Bushatit, që nëse nuk shkon në një procedur e cila është drejt për drejt prej organizatës botnore shëndësisë që ka premtuar që do i siguroj vizat, dhe nuk e ka bërë, e japë të drejtë thot po transparenca. Po çka nëse vendet të cilat me njohje personalet kryministit i japin këto COVID-19 edhe i kërkojnë me qenë se edhe ne kemi nevoj për vakcina, a bënë mos ta përmendni publikisht? Ta marë të mirë qënë këtë, këtu nuk jemi okej që ka ardhur qefta se e ka kërkuar vëndi që ne e ka dhenë. Ore, ç'ishte deklarata e sotme, që thot kryeministri, nesër duhet bëjt shkoj një qok në fjerë, kështu që frigoriferët duhet ja tregoj pas nesër. Pse mo qa është ky kalauzi që na tregon ne si pas agendës ti, në gjithë botën shkojnë kamerat, këtu janë frigoriferët, këtu ruhen në minus 70 gradë. Që hajde vëndi e paska sekret, po mënyra si janë transportuar për Shqipëri që është transparente i gjithë botën, pse nuk tregohet? Po pika e tretë, para një jave na tha, para një e do vaksinën apo nuk e do vaksinën? Që tjetë prezent. Nuk duhet të vinjejnë me vaksinën. Jo, e do në apo se do në vaksinën? Para se të vijat e kjo studio, atje ke zyrat dhe ti ku bëhen vaksinat, mund të kaloje poshtë, ishin fikur dritat, ishin bëhë dyrët se mbaruan kamerat. Bën një orë shfaqen dhe shkuan fjetën shpi për të gënyer qytetarët. Prandaj duhet transparenca që këta nuk mos tallen me ne si domenderja, mos na bëjnë gjithçka shfaqje. Vetëm ta kemi parasysh. Kur flasim kështu, atëherë duhet të shikojmë statistikat. Po, se si janë vaksinuar, se ti ke marrë këta të flasësh për Izraelin, se si janë vaksinuar vendet tjera. Megjithatë, këtu ka një risk publik. Është dita e parë. Përvoja e Shqipërisë dhe mjekëve shqiptar nuk e dim si është me Covidin, pra asy se ka pas probleme Britania, ka pas probleme Gjermania me vakcina. Transparenca. Dhe për transparencën, po flasim, nëse kryeministri shqiptar është i pari që vaksinohet, është i pari. Kjo është modeli komunikimit me qytetarët e tij. Ky është model. Unë po rrezikoj. Antimodel. Jo, prit. Antimodel. Po njerëzit me qenë se ti po flet për transparencën. Me qenë se këto vakcina janë ardhë në Shqipëri, dhe nuk janë ardhë në gati në asë një vend për rreth. është bërë një javë kazus në shtypin britanik, që i ra pak termometri nën gradacionet saktuar, duhen përdorur këto vakcina apo jo. Këtu mileti nuk di gjë, këtu shef pamjet e mbretit duke marrë vakcinën dhe tjerët duhet qovin vetëm spektakli. Për djenin, vetëm një lexhemi shkurt. Pfizer i ka dy fabrika, një në Amerikë, një në Belgjikë. Një në Belgjikë. Po. Ajo e Amerikës është e bukost. Nuk dalin vakcinat jashtë Amerikës. Po. Kjo Belgjikës. Tani Francën që ndjekun vitet e tregon si shkon nga Belgjika kamioni deri në Francë. Po. Ne nga na erdhën me dron na erdhën. Tash, prit tash. Apo me pulumbar. Ti i jap merit apo nuk i jap merit që kanë ardhur vakcinat? Unë zdi njëra janë uja ka vaksina. A, bëllë më abetit. Por e, ligji shtetit shqiptar, ligji mbi të cilin funksionon e dirama, nuk lejon kategorikisht medikamente të fute në këtë vënd pa ditur originën, pa ditur kushtet e transportit, pa ditur mënyrën se kumbajnë. Po koronavirusi prodhohet veç nga dy. Vetëm nga dy, një përmënoj vaksina koronavirusit. Po nuk ka ligj veçant, shtatë janë. Por nuk ka ligj, me që nuk i pranojmë të rusët dhe kinezët. Pra, pa tre këto elemente, vetëm e këto sot është kelur ligji shqiptar. Pse? Sepse duhet prodhuar fabula e një mbi njeriu që është lypsi kryesor dhe talent në lypje dhe po i shërben këti vëndit diçka të pamundur. Po, zoti Bushati, do kjo është palavra. E vetë mja fjali, palavra. Te që ke folë sonde për virusin,
ose për koronavirusën, nëse për vakcinën, ishte kjo e fundit. Fjalia, që poja hjek atë pjesën e parë, është okay. Si të vinin javën e dytë, apo javën e tretë, vaksinimi nisi. Nuk ka asnjë merit këtu kryeministri Edi Rama, o fakti që Shqipëria nisi vaksinimin, përse gjithçka e shihni në zi dhe nuk shihni asgjë pozitive, zoti Bushati? Jo, pyetja është e drejtë se ma bëjnë shumë njerëz, nuk është puna e shef zi apo nuk e shef zi. O të paktën për të gjë, po, duhet të flasim mirë, nisi vaksinimi. Pyetja është, mundohesh t'i thuash njerëzve realitetin, sepse kur përballet thënia e realitetit me hiperbolizimin, realiteti duket i zi. Puna është të zhdemitizojmë hiperbolizimin që të kthehemi ke realiteti. Unë ja u thash dhe herën tjetër, unë nuk them që Edi Rama ka bërë gabime për vaksinën, por ka bërë një proces normal, po doni maksimumin për të marrë aq sa kishte mundësi, por ta shesësh pastaj këtë si një mbi njeri që po mos ishte ky në Shqipëri, nuk do kishim as vaksina, këtë vetëm batoni që s'do ta shohim mbretin Lakuriq. Po mbretin, jo, vetëm ti që nuk do. Vetëm ti je shef me rrobë. Jo, vetëm ti që e vesh ashtu siç do vet, edhe e ndërton diskursin ashtu siç do vet, e bën narracionin sonte. Ti si qytetar i Republikës së Shqipërisë, di kur do vaksinohesh apo nuk e di? Jo. Deri nga dhjetori tjetër unë s'kam shans. Unë veç e di që premtimi ka qenë se punëtorë shëndetësor që janë më të rrezikuar dhe të vjetrit do jenë ata të grupet e para. Do... Nuk ka vend të botës që nuk kanë nxjerr grafikët. 50 vjeçarët në këtë muaj, 60 vjeçarët në këtë muaj, vetëm Shqipëria bën propagandë, vë atë lulen e diellit aty. Po sot nisi vaksinimi, ndoshta mund të dalim, mund të dalim. Jo, vetëm flas për sot, ndoshta shpikim bombën atomike pas 3 muajsh. Po sot nuk i kemi. Po pse nuk e kemi? Jo, sot, prit, se ajo që është thënë publikisht, që ti e qunë një transparent, se përfundoj emisioni me gjasë, se Bruna është e shqetësuar, është thënë që 11.000 vaksinat e para do vinë janar. Po, 10.000. Të pa përfilçme. Po, 11.000. Kurse tjerat, 500.000 tjerat do vinë çdo muaj. Si mbajmë, zdim si transportojmë, zdim si kanë vinë. Le, mos u bëj inspektor i vaksinave. Jo, mos u bëj inspektor. Nuk bëj dashnor i vaksinave pa shkak. Po, unë e bëm dashnor për dhe e sa inspektori s'ma dhe të ndryshet. Ka që shkë. Zoti Bushati, zoti Agjiu, falenderoj dhe sot për këtë puntatë shok dhe këtu përfundojmë. Miru pafshim.